Presidenti i Republikës Ilir Meta, me anë të një postimi në rrjetet sociale, ka deklaruar se vallja e Tropojës meriton që të promovohet dhe të bëhet pjesë e UNESCO-s. Kreu i shtetit shton se është bukur që të nisësh fundjavën me energji të jashtëzakonshme të kërcimit të Tropojës. Presidenti i Republikës Ilir Meta kërkon që kërcimi i Tropojës të promovohet dhe të bëhet pjesë e UNESCO-s, teksa publikon një video nga koncerti recital i koreografit Skënder Haklaj, me ta thotë se është thelbësori dhe imi krenar për këto thesare të trashëgimisë sonë kulturore, të ruajmë këngët, vallet e traditat dhe t'i trashëgojmë ato brez pas brezi. E ku ka më bukur se tani s'është fundjava me energji të jashtëzakonshme të kërcimit të Tropojës dhe të tropojanëve fisnik. Shumë i lumtur të merrja pjesë në koncertin recital me vallë të bukura të Tropojës të mjeshtrit të madh, koreografit Skënder Haklaj, ku askush nuk i rezistoj dot vallëve e këngëve. Është thelbësore të jemi krenar për këto thesare të trashëgimisë tonë kulturore, të ruajmë këngët, vallet e traditat dhe t'i trashëgojmë ato brez pas brezi. Kërcimi i Tropojës, kjo pasuri kombëtare që shpalos vlerat patriotike, por dhe krenare fisnikërit e Alpeve tona, e meriton të promovohet më shumë dhe të bëhet pjesë e UNESCO-s 1000 vjet vallë Tropoje. Përfundon komentin e tij në rrjetin social Facebook, presidenti i Republikës Ilir Meta.